për bërë një deklarat reale, duke falendëruar mira socialist të zhgënjur në qarkun e Beratit, të cilët janë afruar lëvizje socialiste për integrim. Unë du t'ju bëj me dije që pavarësisht se jam i shtati me kërkesën time në listën e LSI-s në Berat, do të thyej Ersin dhe do të futem deputet në Parlamentin e Shqipërisë, ndër më të vetmit në listat që janë pas mandateve fituese. Për këtë kam garanci të plot. LSI-a tre mandate tashëm i ka siguruar në qarkun e Beratit dhe po ecën e sigurt drejt mandatit të katërt, por duhet të denoncoj sot publikisht që në qeverisin e ashme, ashtu si që kam qënë me Kryeministër Basha dhe me opozitën e bashkuar për DLSI, që është e sigurt në fitoren spektakulare për shkak të zhgënjimit madh të administratës shtetit të socializme ndeshën ndaj rilindjes, që do t'jem për sëri si që isha 2 vjetë zë kritik ndaj qeveris, shu do t'jem edhe zë kritik ndaj qeveris ashme nëse nuk do të mbaj premtimet e ashme. Gjerasin që qeveri ashme duhet të filloj me njerë në përmjet kontrolit lartë shtetit edhe abuzimet në bashkit e qarkut Beratit, ku është për të spikatur edhe ish kryetari bashkis së Kuçovës, i cili dhe pasimori mandatin Selfo Kaplani, i cili pasimori mandatin e LSI-s si kryetar bashkije në 2015-ën, që nga i moment nuk zbatoj ligjet, po vetëm urdrat e rilindjes për dhe kundra ligjeve të shtetit, dhe jam i bindur që atje ka shumë tendra korruptiv që na pastrimi e gjitha me radhë, dhe këto shërbime që janë dëmtuar në interes të qytetarve do të jetohen pa dyshim. Me këtë rast do t'i them edhe kolegut Klosi, që më vjen keq që lëviz natën pasi po trem qend e fshatrave dhe nuk del dot deputet, ti je i sigurt që do të qëndroj në ajër, ashtu siç po kërkon votat dhe nuk do të zbres dot nga ajri as në aerodromin e Perondis, por as në ishullin e famshëm të premtuar nga Ylli apo nga Rama, i cili dhe ky i fundit ti lej shandazhet ndaj administratës si dije, presioneve duke u thënë që mos ikni në drejtim të gabuar, pasi ti jeni të bindur që nuk i shantazhon dot as administratën e shtetit as socialistët, por do të vej vetë në drejtim të gabuar, do të rrihet bashkë me gomerët që takoj atje në Berat, por edhe maj motorrit apo cep motorrit ku ishte dje në Leskovik e Merad. Kështu që ti jeni të bindur, presionet, shantazhet nuk janë me popullin. Unë jam i bindur te fitore spektakolare e opozitës së bashkuar, administrata është e zhgënjur, socialistët janë të zhgënjur dhe kjo ndryshim do të ndodhë se zbën. Prandaj, do të bëjë thirrje të gjithëve që këto lek që po i afrojnë, së shpejti do të bëhet denoncim publik, lek që po i afrojnë kandidatë e Partisë Socialiste, të cilët janë tashëm të përçarë dhe po vuajnë për të marrë votat për të thyrë Ersin. Jeni të bindur që popullit jashtë bërë thirrje dhe po i bëhet publikisht që ti marrin ato lek, se janë lek droge, janë lek korrupsioni, janë lek oligarkësh, janë lek krimi e me radhë. Dhe voton ta japin me ndeshmëri atje ku duhet. Në qarkun e Beratit, rezultati del tepër i thellë dhe mesazhi është i qartë për qarkun e Beratit, LSI-a të vetë drejt 4 mandateve dhe Partia Demokratike drejt 2 mandateve, duke lënë Partinë Socialiste me 1 mandat. Nuk kanë asnjë lloj shansi për të marrë mandate pasi i kanë zhgënjur, i kanë mashtruar dhe nuk ka asnjë investim gjatë këtyre 8 vjetëve nga kjo keqqeverisje. Përveçse 8 vjetëve të para në koalicioni PD-LSI dhe nga qeveria Berisha, ku janë bërë mijëra kilometra rrugë rurale, investime në infrastrukturë, ujësies, kanalizime, shëndetësi, arsim dhe tjerë. Edhe njerë, jam mëse i bindur që do të thyej Ersin, do të futem si deputet në Parlamentin e Shqipërisë dhe do të jem përsëri i njëjti zë kritik nëse nuk do të mban premtimet nga qeveria ashme dhe nga kryeministri ashëm Basha. Fitoria është e padiskutueshme, nuk ka më as mesazhe, as kërcënime që po i bëhen administratës së shtetit. Unë e shikoj në çdo takim që bëj me socialistët e ndershëm, të cilët s'kan lidhje me rilindjen. Në qarkun e Beratit Shameti është kundra Partisë Socialiste, se e odhi Rama e përdori për reformën zgjedhore, për reformën në drejtësi, përdori Xhafën për reformën në drejtësi së suksesshme dhe e la 24-in duke futur sherr me socialistët. Majkon e famshëm ish kryeministrin që del nëpër televizione dhe bën propagandë, jeni të bindur që e odhi flaku në rrugë, siç flaku në rrugë Vasilik Jusin, Ben Çukon që arrestoi, Ben Dokun që arrestoi ish deputetin, Nelin që e përzuri ish kryetarin e bashkisë, Sajmir Tahirin
që ka qenë ndërministrat më të mirë të Partisë Socialiste, të cilin e hodhi në rrugë dhe shiti, dhe shumë socialistë të tjerë të ndeshëm që i ka lënë hajrë si Klosi, apo dhe të tjerët si Gjiknure, kompani Tavland Balla, në Elbasan e kompani. Të gjithë këta i dogji, vendosi disa pleqë aty prandaj hoqi dhe emrat, nuk janë bande të vendosë emrat, sepse socialistë të ndeshëm do i ndëshkonin edhe më keq po të ishin vendosur emrat e përgojuar, të përfolur, pa identitet në listat e Partisë Socialiste. Prandaj themi që edhe kolegji ishte u kap tani, ashtu siç e shkapu reforma drejtësi. Shqiptarve do t'i kthehet demokracia, do t'i kthehet me fjalë e gjithë harnia për të arritur në Bashkimin Evropian. Pasi të gjitha janë të kapura. Ky parlament i kapur, reforma drejtësi e kapur, mashtrime komplet që nga legalizimet falas, shëndetësi falas, tepsia, timoni, krimi e gjitha me radhë. Ka ardhur koha e hapjes e demokracisë dhe integrimit në Bashkimin Evropian. Përshëndes dhe njerëz socialistët, po nisën drejt bazës, nesër kanë takime 50 socialistë në qendër të Kuçovës, ashtu siç kanë pas edhe qindra të tjerë në takime, sepse ne jemi forcë që premtimin e kthejmë në realitet. Jemi forcë që qarkun e Berati vetëm çfarë është bërë në koalicionin e parë PDLSI ka ngelur dhe nuk është bërë më. Të bashkuar drejt një fitore të sigurt dhe të japim rrugën progresit, të japim rrugën dhe reformimit të Partisë Socialiste për ta larguar këtë shalatan me shalvare, këta aktor të shëmtuar dhe këtë mashtrues me fjalë të ligë. Kjo është më së bindur, opozita e bashkuar është e sigurt në fitore mbas datës 25 prill. Faleminderit.